Kjo është diçka e madhe për një shqiptare, si ndihesh? Po ndihem shumë mirë, sepse ne shqiptarët e kemi lanë vendin tonë dhe qëllimi jonë është që të bëjmë më mirë, të bëjmë të arrijmë më shumë. Dhe ajo ka qenë qëllimi im nga dita e parë kur kam shkel në Amerikë, të mburi vetëm fëmijët e mi dhe gjithë shqiptarët. Më ngacmove këtu, më thuaj pak, cila është ëndra jote? Cili është objektivi i tiradës? Ëndra ime, unë njëkohësisht mësoj dhe femna të mbrojtje. Self-defense classes, e kam dyer njoft, kam self-defense classes për mbrojtje për femna. Ëndra ime është mbas një kohë, mbas 5-6 vite të kthehem në Kosovë dhe të hapi një vend ku do mësoj edhe femnat në Kosovë për mbrojtje. Do lesh Edhe Amerikën për Kosovën? po normal gjithmonë, gjithë. Guri peshon në vendin e vet. Cili është mesazhi që ti jep policeve në Kosovë dhe në Shqipëri? Mesazhi im është në qoftë se është dëshira, në qoftë se është ëndra është edhe rruga. Mos lejo askend të thotë jo, nuk mundesh. Çdo sen mundesh me bë. Po deshe është rruga. E bëra unë, e bëjnë edhe të tjerët. Unë nuk dua të të lodh dhe di që je në punë, të falenderoj shumë për këtë intervistë shkurtër dhe uroj shumë që të vazhdosh me sukseset e tua dhe të jesh një shembull edhe për policet e tjera në Kosovë, në Shqipëri, por pse jo në Amerikë si oficerja e vitit, por edhe më gjërë në gjithë botën. Faleminderit shumë, njëkohësisht vetëm ndeshta të uroj gjithë shqiptarëve mbar botës, pavarësinë e Kosovës sot. Edhe kjo ishte një dhuratë shumë e mirë për mua dhe për gjithë shqiptarët në Kosovë dhe kudo në botë. Faleminderit.